Në tyre që që ka shikues që ju interesan edhe kjo çështje. Po, deshta mu lidh pak me zotin Gashi, kjo këtë kohën për përmend, a jetoj ma mira, ma keq 4 vjetë qeverisje. Po tash ma se sot e kem një shef grupit parlamentar opozitor, po du me fol pak për opozitin. Po. Dhe me thonë, qka ka ndodhë? Për 3 vjetë e gjys, ideja është që Albini ju ka mujtë kuptimin në debatë. Dhe me thonë, s'keni më ri si opozit. Dhe me thonë, as të DK-ja, as AK-ja, as PDK-ja nuk keni më ri një tim, dhe me thonë, me bot, ta thejmë kështë top tim në opinion, dhe me pas impact. Mos po thamë që s'keni majtë konferencë për media, s'keni dhonë deklarata, nuk keni bot debat në kuvend, po pse si opozit nuk mojtë me sfidu mas një tim. Ta zojmë, PSD-ja, që ata pak një e që në konë, jenë qua atje për dës t'i kira, patën bot tim modhe, edhe u patën tërheqë këta. Dhe me thonë, ju s'keni më ri. As me detyru me shkarku një minister, as keni më rri. Dhe më thënë, se një konë ka që opozitit dëpt edhe a keni tash mjaftu shumë ku për qëtë periud ta thejmë i kështë më këfil. Në koptimin edhe më diku në rezultat zgjedhur. No. Se ju ka në gulfot më verjun. Pa. Edhe kje që ja konë që shumë shpesh, lideri dhe më thënë edhe këtë ras LDK-ja edhe PDK-ja sikur jenë tut me ragun që tim. Në ashtë i përshka ka edhe të kalu mës partive, se e dim që dhe LDK-ja dhe PDK-ja kanë hise, ose janë hisedor të qati asociacioni. Në ashtë i kjo është ajo farë të themi e mirë. Kretë një sotar ka pak. Po, dhe më thonë që e kanë pas një forma tjetër si peng. Po, atëherë, sa i përket opozitarizmi të LDK-s, nuk flasë për partit tjera, sepse ata i kanë programet e veta, politikat e veta, por kemi pas në temat të caktuara, shpesh koordinim dhe i falenderoj për bashkëpunimin. Kemi fillu me mbrojtje institucionale të vendit. Kemi dërgu rrëth 15 rasë në gjykatë shëtuse. Prej tyne deri tash i nxerë 10 vendime të gjitha kundër qeverisë, si vendime qofshin ato të propozuara në kuvend, qofshin ato vendime të nxerra në qeveri. Qofshin vendime qeverisë, qofshin vendime të kuvendit në formën e ligjeve të propozuar nga qeveria. 10 raste në gjykatë konstituese nuk ka ndodhur kurrë në asnjë legislaturë, asnjë qeverisje me pas 10 shkelje të rënda kushtetuese. E para. E dyta. Kemi bë 6 komisione hetimore. Prej tyre vetëm 2 kanë lejuar me funksionuar. Vetëm 2 i kanë lejuar me funksionuar. Komisionin për menaxhimin me krizën energjetike dhe komisionin për rezerva shtetërore. Në të dyja të komisionet kanë përfunduar me akuza konkrete për persona të përfshirë në korrupsion dhe në afera. Për 4 komisionet e tjera që janë kërku, nuk kanë leju hera e parë në historinë e parlamentarizmit të Kosovës që është bllokuar mundësia e formimit të komisioneve të mëdha parlamentare. Hera parë në parlamentarizmin e Kosovës ku është bllokuar puna e komisionit. Na kemi pas rast në kuvendin e Republikës Kosovës, kur ne kemi qenë opozit bashkë me vetëmendusin, kemi detyru dhe presidentin me ardhë me u përgjigjë komisionit i morë parlamentarë. Ndërsa këta nuk kanë lënë as një zyrtar të thjesht me ardhë me u përgjigjë, sepse s'kanë leju as planin e punës me aprovu. Kjo është sjellja kundër institucionale që ka bërë vendosja. Lidha Demokratike e Kosovës në opozitarizmin e vetë ka qenë kujdestar kushtetues interesit shtetëror të Kosovës, me 15 rasë në gjykatë shtetëse. Lidha Demokratike e Kosovës ka qenë kujdestar i interesit shërbyzve civil në Kosovë, duke mbrojt shilën pavarën bëqyës shërbimi civil duke dërgur rasë në gjykatë shtetëse. Lidha Demokratike e Kosovës ka qenë kujdestar i interesit ekonomik qytetarë të Kosovës, duke dhonë propozime për se cilën qështje. Pra, përveç kujdesit institucional dhe kushtetues, ne kemi pasur dhe kujdesin qytetar. Duke propozuar për së cilën temë kemi propozuar atë ndërtim, për së cilën temë. Ajo detyra juaj janë fonditës, se opozita çat punë bën. Po
Po çfarë do të bëj opozitë? Ti po ti në fillim tha e keni bë opozitën e dob tani çe atë pra, me. Po cilat janë fushat? Çollash po sa fushat e parlamentarizmit. Fakt. Shë cilën vendim? Cilën vendim keni ndikuar si DTK? Zoti Çollaku. Me të hiçë ria. Çka parlamenti? Çka është parlamenti? Le të kthehemi edhe herë. Sepse po flasim për qytetarët, unë besoj jam i bindur që ti e din. Çka është parlamenti? Është institucion përfaqësues, është vet populli i Kosovës. Çka ka kompetencë? Ka kompetencën përfaqësuese e para. Pra përfaqëson qytetarët. E dyta, është institucion përzgjedhës, i përzgjedh institucione tjera. Në këtë rast na kemi pas një mundësi përzgjedhëse. Presidentin e vendit. LDK-ja ka bërë të mundur që të mos hyjë vendi. Zoti Gashi. Vetëm një minutë. Që të mos hyjë vendi në vakum institucional. Aty jeni tut, aty jeni tut që kishit shkuar zgjedhje. Po, po unë më thon ashtu çu dushti. Është institucion. Po ka qenë momentumi vetëm ta, ta përfundoj, lutem. Është institucion mbikëqyrës. Po i dim ato rolin e tij. E ka kryer funksionin e vet kushtetues. E ka kryer funksionin e vet kushtetues duke formuar komisione timore parlamentare. Është funksionin ligjvënës dhe garantimin e kualitetit të ligjeve të nxjerra. E ka kryer funksionin e vet duke dërguar 15 ligje dhe vendime zgjuese. Na kemi dhënë gjithë ato fitu. 5 janë kryer, 10 janë kryer dhe 5 të ndryshme. Po na kemi nxjerr skandale të ndryshme. Po.